Komisioni pavarur i kualifikimit ka shkarkuar nga detyra gjyqtarin e gjykatës së apelit të Durrësit, Besim Trezhnjevën. Trupa gjykuese e përbër nga Alma Faskaj kryesuese, Firdevs Shuli relatore, Roland Ilia antar, vendosi të shkarkoj nga detyra subjektin e rivlerësimit zotin Besim Trezhnjeva, gjyqtar pranë gjykatës së apelit Durrës. Vendimi arsyetuar me shkrim, u njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerit publik dhe vëzhguesve ndërkombëtar brenda 30 ditëve pas përfundimit të kësaj seance dëgjimore. Avokati i tij Fatmir Braka e ka quajtur vendim të padrejtë dhe një precedent për gjithë gjyqtarët e tjerë. E ka theksuar se do të apelohet vendimi që për ta është dukur krejtësisht i padrejtë. Ai theksoi se ky vendim është marrë në bazë një hetimi jo të thelluar, sepse minimalja ishte që të pranonin edhe kërkesën e tyre për kryerjen e një ekspertimi. Avokati theksoi se ka një vlerësim të fundit të komisionit që thotë se ka diferenca dhe një ekspertim i kryer nga ekspertët kontabël që thekson se shifrat janë diametralisht të kundërta. Prandaj, ata kërkuan të bëjë ekspertim. Vendimin e duk krejtësisht i padrejtë, theksoi Braka, dhe krejtësisht i parregullt. Kuptohet, theksoi ai, këto janë precedent për të ardhmen për gjyqtarët e tjerë që do të kenë pasojë sepse kur nuk pranojnë në shifra të ndryshme, në katër eksperimentime të ndryshme, një eksperimentim tjetër, atëherë këtu vetëm objektivitet nuk mund të ketë.